mba një mshirë. Për sa i përket ndërtimit të shkollës, është zhbllokuar, se më thanë që ishe bllokuar fondi që ka dhënë Bashkia e Tiranës, se diçka ka ndodhur, ka qenë dhe i denoncim që është bërë në fakt para disa ditë para zgjedhjeve dhe nga ish kryetari Shqipëri Marifi. Në fakt, në proceset zgjedhore, pasmarrjes organit përkohshëm nga kryetari, ish kryetari, i cili ishte më e gjatë në Komunë të Preshevës për 12 vite nga radhët e Partisë Demokratike Shqiptare, zotri Ragim Mustafa, ai bashkë me stafin e tij gjatë prononcime kemi parë që dyshon që ka keq përdorime të këtyre fondeve, sepse janë përfshira tri kompani për një objekt shkollor, një kompani nga Nishi apo nuk di nga një qytet serb, pastaj ajo kompani atë projekt e ka shmëndar edhe në dy kompani tjera, kështu që dyshimet e tyre janë, por ende nuk kemi asgjë zyrtare. Megjithatë, këtyre ditëve pas konsolidimit të institucioneve në nivel lokal në Preshev, gjithçka do të mësojmë se çfarë ka ndodhur me fondin që ka dhënë Bashkia e Tiranës për ndërtimin e shkollës në fshatin Corotic të Preshevës, por gjithçka do të mësojmë vërtet se çfarë ndodh, por është aluduar për keq përdorim të këtyre mjeteve në ndërtimin e shkollës nga ish partia në pushtet alternativa për ndryshim. Ndërkohë, Asani ndalim pak tek zgjedhjet lokale.